Jo rrallëherë në kronikat e lajmeve dhe titujt e gazetave publikohen të dhëna mbi borxhin publik dhe kredite këqija, edhe në formë individuale, shpeshherë na ndodh që të jemi në momente të vështira ekonomike, ku na duhet ndihma e dikujt për të na nxjerrë nga vështirësia. Në varësi të borxhit, zgjidhet edhe vendi se ku mund të kërkohet hua. Disa i kërkojnë miqve, disa të tjerë familjarëve, ndërsa për shuma më të mëdhaja, nëse plotësojnë kushtet, ngelet si mundësi e vetme banka. Shqipëria është një vend me mesatare shumë të ulët jetese, ndaj shpeshherë kryefamiljarët që komandojnë financat e shtëpisë, ju duhet të kërkojnë ndihmë për shërbime të ndryshme që ju duhen. Pak më parë është realizuar një sondazh nga Gallup International, të realizuar për Bankën Botërore, i cili është publikuar edhe në gazetën britanike The Guardian. Në këtë studim ka rezultuar se në Shqipëri është rritur marrja e huas jashtë kanaleve bankare. Si rezultati i këtij sondazhi, 56% e të rriturve në Shqipëri kanë marrë hua në vitet 2013-2014 tek të njohurit e tyre, në krahasim me mesataren rajonale, e cila është 36%. Kjo shifër e huamarrjes paraqitet shumë e lartë. Në pjesën më të madhe, shqiptarët rezultojnë të kenë marrë hua nga familjet e tyre apo punëdhënësit në rast të emergjencave. Sipas sondazhit, nuk janë pak rastet ku ata kanë përdorur kursimet e tyre për shërbime shëndetësore, arsim apo blerje shtëpie. Sondazhi i Gallup për Bankën Botërore mori në anketim 150.000 të rritur në 143 vende të botës për qasjen në shërbimet financiare. Mirë se erdhët në Mesditë. Kemi nisur javën kështu me këtë insert i cili na çon menjëherë tek portofoli. Do flasim për paratë sot, edhe pse ndoshta pas një fundjavë ku shpresoj shumë të jeni shlodhur dhe relaksuar, të nisër të flasësh për borxhet. Shpresoj mos keni shpenzuar shumë dorë të tjera dhe mos keni marrë para borxh. Besoj se të gjithë në periudha të ndryshme të jetës, jo gjithmonë jemi mirë ekonomikisht, kështu që duam apo s'duam, nëse duam edhe të bëjmë investime pak më të mëdha se sa normalja e përballimit të shpenzimeve mujore, kemi nevojë për disa shumë parash më të mëdha se sa të ardhurat tona na mundësojnë. Kështu që besoj të gjithë ajo që bëjmë është të drejtohemi bankës, të drejtohemi familjarëve, ashtu sikurse edhe materiali tha. Në fakt studime bëhen vit pas viti edhe nga Banka e Shqipërisë, të cilët raportojnë përqindjen e familjeve shqiptare që marrin para borxh, qoftë nëpërmjet bankës, qoftë në rrugë të tjera jo formale. Përqindja nga 2016 në 2017 ka lëvizur vetëm me 2% në fakt, pra kemi 29% familjeve shqiptare që marrin para borxh, ndërto 39% në bank dhe 61% në rrugë informale. 39% marrin para borxh për konsum, për të mbijetuar, 24% për blerje prone dhe 15% për biznes. Jemi pak a shumë nga viti në vit me këto përqindje, lëvizin 2 apo 3% nga 2015 në 2016 dhe 2017. Do flasim për këtë sot, natyrisht dhe për një lloj informacioni mbi rëndësinë e borxhit dhe rregullat që ne duhet të njohim kur marrim para borxh, qoftë në persona fizik, ashtu edhe në institucione. Ju prezantoj me të ftuarit që ndodhen me mua në studio, duke nisur prezantimin me zotin Spiro Brumbulli, sekretari përgjithshëm i shoqatës së bankave. Mirë se erdhët në studio. Mirë, mirë se gjetëm. Kënaqësi t'ju kem këtu. Ju prezantoj me Orkida Ilollari, eksperte ekonomie, gjithashtu edhe drejtore e programeve master në UET. Mirë se erdhët. Ju falenderoj për pranimin në studio. Ju prezantoj me avokaten dhe ndërmjetëse gjithashtu, Gjojnela, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Rikthehet në këtë studio sociologu Ergjys Mërtyrit. Falenderoj që janë në studio. Faleminderit. Mund ta nisim bashkë që mos kalojmë me njëherë në gjuhë teknike dhe në përqindje të tjera, ashtu sikurse nisi emisioni, qoftë nga inserti dhe qoftë nga prezantimi në studio. Ne njehemi si popull që marrim para borxh. E kemi këtë konceptin e borxhit, domethënë e praktikojmë mirë. Po, përderisa dhe marrim, duhet të jemi edhe popull që edhe japim. Edhe japim, po. Duhet të dyja, do të funksionojnë të dyja që të funksionojë si është marrëdhënie, marrëdhënie. Patjetër, domethënë unë, përveç kësaj, mendoj që përgjithsisht borxhi funksionon si fenomen në popujt cilët edhe kanë mungesa financiare, pra domethënë janë kryesisht varfër. Domethënë ne jemi një vend me probleme të mëdha financiare dhe natyrisht që ky lloj fenomeni përhapet në vende si Shqipëria. Megjithatë unë gjykoj që tek një pjesë e mirë e popullsisë nuk është vetëm varfëria që i shtyt njerëzit të marrin borxh, ka njerëz të cilët kanë dëshira, pasione, gjëra të cilat duan t'i arrijnë me çdo kusht dhe pra shqiptarët në gjykimin tim janë popull që i kanë shumë fishuar shumë nevojat më tepër se ç'kanë nevojë vërtet dhe kjo natyrisht i çon më shumë të jetë prirur drejt borxhit. Një gjë interesante që mund të vërtetoj edhe këtë prirje që kanë shqiptarët për
për të pasuruar shpejt, për të pasur mjete financare të mëdha në duar dhe për të mos derdhur shumë mund. Një tregues i rëndësishëm i kësaj ishin piramidat e 97-s, domethënë çfarë i çoi shqiptarët që të lënë paratë e tyre atje. Dhe shumë analistë asaj kohe thonin pikërisht kjo lloj etje për të pasuruar, pra për të marrë, pra për të përfituar në mënyrë me rrugë të shkurtra, të shpejta dhe me shuma të mëdha. Por shpeshherë kjo bëhet problematike sepse kur oreksi jote rritet shumë dhe mundësitë tua financiare të vogla, ti do kesh gjithmonë probleme, nuk do t'jesh kurrë i lumtur dhe shpeshherë futesh në situata të vështira. Borxhi sigurisht që bëhet një situatë e vështirë për njerëz të cilët nuk kanë fuqinë t'i paguajnë. Ne kemi parë shumë raste edhe krimesh, të cilat ndodhin për shkak të borxheve. Dhe unë gjykoj që kjo është një sëmundje tek shumë njerëz, domethënë nevoja për të pasur shumë. Po shiko, kjo vjen edhe nga një gjë tjetër, vjen nga mungesa e respektimit të punës dhe djersës. Gjykimin tim shqiptarët nuk e kanë shumë, nuk e vlerësojnë si duhet paranë. E mbi vlerësojnë, por edhe në vlerësojnë në aspektin tjetër. Pra, për mua, shumë njerëz ose shumica e shqiptarëve kanë problemin që nuk arrin ta konvertojnë dot paranë në djersë. Pra nuk arrin ta masin me punën e tyre, por me mundësitë që ajo ofron për të nevojat që ata kanë. Nëse paraja do të konvertojnë me djersë që ti derë për ta fituar, ti do dije ta vlerësoje si duhet atë dhe do dije ta menaxhoje si duhet, do dije edhe kur dhe si janë situatat. Por më tepër se paraja e tjetrit gjithmonë duket shumë e lehtë. Paraja e tjetrit duket shumë e lehtë, shumë komode. Po, shpenzohet më kollaj tjetër. Ne kemi një sens aventurieri shpeshherë, domethënë po të shohësh. Prandaj dhe kemi shpeshherë krime, këto njerëz të cilët janë gatëm të mbjellin hashash dhe bëjnë domethënë të futen në situata problematike vetëm për ta fituar paranë. Sepse ne kemi pikërisht këtë prirje për të qenë aventurier, sepse ndorrojmë shumë, duam të jemi të pasur brenda ditës, brenda natës, dhe kjo na bën të bëjmë shpeshherë veprime të papërgjegjshme. Futja në borxhe është një nga ato gjëra të cilat shpeshherë i fut njerëzit në belat, themi, domethënë i fut në probleme dhe sa më të kursyer të jenë njerëzit për të marrë borxhe, aq më të përgjegjshëm janë ata ndaj paras, ndaj njëri tjetrit, ndaj realitetit, ndaj. Domethënë ta largojmë borxhin sa më shumë të jetë mundur. Patjetër, sepse borxhi është peng në një farë mënyrë. Pra në momentin që ti merr borxh ti je peng tek ai, domethënë ti detyrohesh aty ta lash dhe në momentin kur ti nuk ke mundësi, domethënë ti je i robruar ndaj atij borxhi. Ka ndonjë përcaktim kështu në teori të borxhit? Në fakt, unë do ta përcaktoja që borxhi ka lindur që me njerëzimin. Pra, në momentin unë mund ta nisja pak me histori, që janë gjetur në Babiloninë e lashtë, janë gjetur shkrime në qeramikat e bibliotekës, janë gjetur shkrime historike, financiare, të cilat ishin mbi borxhin. Pra ishte parë dhe shkruar që njerëzit që në atë kohë nuk është se kishin shkruar vetëm për letërsinë, po ishin shkrime të tilla që ishin kalkulime të borxhit dhe në leximet e atëhershme kalkulohesh dhe për llogaritesh që interesi ishte i përbërë i këtij borxhi dhe për llogaritesh që interesi atëherë shkonte deri në 20%. Çfarë doja të thoja që borxhi ka lindur me njerëzimin, pra nuk është mëkat të marrësh borxh, por vetëm thjesht mund ta cilësojmë borxhin si një prosperitet nëse do ta marrim në teoritë ekonomike. Pra, e dia është të ndajmë një borxh të mirë dhe një borxh të keq. Pra, nëse ne do të quajmë një borxh të mirë, është pikërisht ai borxh që të sjell zhvillim, të sjell prosperitet, të sjell një zhvillim në ekonomi. Ndërkohë borxhi i keq është ai që ti e merr, këtu ha, e ngurtëson dhe e ke vetëm për të mbushur, ose ne ekonomistët e kemi dhe këtë që nuk merret borxh për të shlyer borxhin. Kështu që në një farë mënyre këtu do ta cilësoja pak borxhi i keq ose borxhi, ose borxhi ngurtësuar, por nëse ne do flasim për borxhe, pra ta marrim pak në teori më të zhvilluar, për borxhe të cilat të çojnë në zhvillime ekonomike, atëherë kjo ekonomi, ku jemi sot, kjo ekonomi globale nuk do të ishte këtu, nëse nuk do ishim në saj të borxheve, por do ishim akoma në nivelet e lashtësisë. Unë dua ta përmend një ekonomist nga më të mëdhenj, do ta cilësoja Keynes, i cili e ngriti në kult këtë teorinë e borxhit, që ekonomitë sot ose ekonomia globale nuk do ishte këtu ku jemi sot nëse nuk do ishte ky instrument i borxhit. Edhe sot që flasim, nëse ne hym në websajtet e disa websajte zyrtare, borxhi global vijon në çdo sekondë dhe shtohet. Kështu që duhet ta ndajmë një çik pak në këto dy aspekte, një borxh i mirë dhe një borxh i keq.
Do me thënë, jo çdo borxh është i keq. Jo çdo borxh është i keq. Jo çdo borxh të mbyt. Absolutisht. Borxhi e keqe domosdoshme. Është e keqe e domosdoshme. Keqe domosdoshme. Nuk është mangë. Planin personal të njerëzve, domethënë. Po, edhe në fakt ky është borxhi më i zakonshëm që ne marrim. Detyrohesh në moment caktuar të bësh investime në jetë të cilët nuk i ke ato parat, të cilat do të Ose një mëkat i këndshëm do ta thoja. Kur i merr, pastaj kur i shlyen, Quhet mëkat i ndëshkueshëm pastaj. ndëshkueshëm. Në lidhje me përqindjen apo me statistikat që publikohen vit pas viti të shqiptarëve që marrin borxh, arsyet e marrjes së borxhit, komenti juaj cili është? Tani, sigur se u përmend borxhi nuk është fatalitet, po nuk është një gjë e mirë. Por është një keqe domosdoshme, në kuptimin që një e mirë që të sigurohet sot dhe ti ta përfitosh në kohë të avancuar, nuk mund të pres të realizohet kur ti ke gjithë të ardhurat. Ti fiton pak çdo ditë, një e mirë vlen shumë në një moment të caktuar, pra ti duhet ta blesh sot dhe ta shlyesh në periudhat e ardhshme. Parë në këtë këndvështrim të përgjithshëm, borxhi është justifikuar, qoftë nga pikpamja teorike, qoftë nga pikpamja praktike. E vetmja gjë që duhet të shmangur me borxhin janë dy gjëra, që ai nuk duhet të jetë spekulativ, pra nuk duhet të spekulosh, dhe nuk duhet të tejkalosh të shtrish këmbët më shumë se sa ke organi. Qoftë fillon që të kërkosh dhe të realizosh gjëra jashtë mundësive të tua për të shlyer një detyrim të caktuar, atëherë gjendesh në telashe. Dhe në momentin që gjendesh në telashe, borxhi bëhet shumë i keq dhe të zëfrymën. Në realitetin ton, pas shëmbjes së komunizmit, e cila ishte një periudhë e gjatë që ne nuk jepnim dhe merrnim te individet, ishte shumë e kufizuar, shumë e kontrolluar. Kreditdhënia filloi realisht pas vitit 2000, që zhvillohet edhe njerëzit të njohin në rrugët institucionale. Po, para viteve 90 ose para vitit 2000, si funksiononte kjo marrja e borxhit? Nga vitet 90 deri në vitet 2000, me shëmbjen e komunizmit, ne kishim kryesisht banka shtetërore, po për shkak të kredive me probleme, të mos kthimit të kredive, ato gati u kufizuan. Pra huadhënia ishte gati zero. Bankat e reja që hyn në atë periudhë nuk ishin shumë aktive me individët, sepse mungonin shumë nga kuadri ligjor dhe marrëdhëniet kontraktuale. Kështu që ato kredi që jepeshin në biznese shumë të përzgjedhura. Për individet, realisht ka filluar pas viteve 2000. Në të kaluarën para 90-s ka qenë shumë e kufizuar për ndonjë shtëpi të caktuar, të bëje në mënyrë individuale, po me rregulla shumë të forta. Pra nuk ishim një ekonomi që funksiononte mbi bazën e kredisë. Ndërkohë që para periudhës komunizmit, nga koha e zogut, ka qenë e përhapur edhe fajdja, njerëzit jepnin e merrnin. Pra si vend, si ekonomi, ne kemi luhatjet tona në ngjitje dhe në ulje, përdorimit të rrugëve formale dhe jo formale. Dhe ajo që ka karakterizuar këtë periudhë ka qenë vitet 93-97, që arritën kulmin me ndërtimin e piramidave, kur njerëzit në nevojë dhe për të pasuruar, por për të realizuar disa gjëra që s'kishin burime të tjera, i besuan disa skemave mashtruese. Dhe sot, sikur se ju e përmendët në insertin tuaj, nuk është se kemi shpëtuar nga ky tregu i zi informal, tregu i pa kontrolluar. Pra njerëzit vazhdojnë të japin e të marrin në marrëdhënie bilaterale me njëri tjetrin, por jashtë garancive dhe sigurisë që ata duhet të kenë me njëri tjetrin. Ndërkohë që kredia në banka rritet, por bankat kanë një procedurë më rigoroze. Pra nëse për bankën nuk arrin që të kesh një lloj garancie në kthimin e kredisë, është shumë vështirë të përfitosh kredi. Nëse bie fjala ti merr rrogën nëpërmjet bankës, banka më njëherë të jep një kredi konsumatore deri në 2 fishin e pagës tënde që mund ta përdorësh. Nëse të kërkon dhe më shumë të marrësh një kredi për blerje apartamenti, atëherë kundrejt të ardhurave që ke, banka të bën llogaritje dhe është më dëshiruar të trajtoj. Por nëse një klient i panjohur që vjen thjesht nga rruga dhe thua që dua të marr një kredi dhe nuk e asnjë të ardhur, nuk vërteton me dokumentacion asgjë, është shumë e vështirë për të marrë. Sot është koha më e ardhur, do të thosha nga pikpamja e kostos së marrjes së një kredie, sepse pas krizës me uljen e interesave dhe ne jetojmë në një ambient me interesa gati negative, jo zero, po dhe negative, norma bazë në lekë është 1.25% dhe normat e interesit për kredi vërtiten nga 4.5 dhe 7.5%. Duke përjashtuar kredit huat për kredit konsumatore dhe për karta të cilat si në çdo vend mbeten të larta, mund të jenë diku te 13-15%, kreditet tjera janë më të ulta. Nga pikpamja e kostos është koha më e mirë që individët të drejtohen bankave dhe të kërkojnë kredi. Sidomos për afat shkurtër, ku normat e interesit nuk pritet të ndryshojnë shpejt, ky është një avantazh që çdo kush që dëshiron të bëjë një shpenzim
të një natyre afatmesme, mund t'i drejtohet sot bankave. Do me thënë, më mirë një borxh në bankë, se sa një borxh fizik? Është më mirë sepse jemi kontroluar dhe më i detyruar ndaj detyrimit. Skema tjetër që funksionon në tregun e është më mirë, jo, për personin që merr borxh, po pyes. Për personin që merr borxh, do të thoshja është më mirë, sepse në qoftë se futesh në tregun e zi, do kesh të bësh me individin direkt. Dhe nuk dim se si këto marrëdhënie mund të zhvillohen në të ardhmen. Ja, do na e thot avokatja se si zhvillohen dhe deri ku. Edhe me rastet që mund të ketë nga praktika e saj, mund të acarohen dhe mund të marrin dhe natyrë kriminale. Ndërsa me bankën ka një natyrë të pastër, ka një kontratë që në fillim mund ta dish riskun. Pra kush është maksimumi që ti rrezikon? Nëse ke një kolateral, do humbasësh kolateralin. Nëse ke një dorzanës, ai dorzansi duhet të humbasë dhe ai pjesën e vet nëse nuk shtyhet kredia. Por jenë marrëdhënie gjithmonë me institucionin dhe jo në këtë botën e errët ku çdo gjë mund të degenerojë për keq. Dhe që mund të kthehet kundër. Si funksionon? Në mbështetje të atyre që tha parafolsi, në fakt unë e shikoj çdo ditë dhe në praktikën gjyqësore, marrëdhënia kontraktore, sidomos në marrëdhënie me borxhe të shëritur jashtëzakonisht shumë, madje njerëzit kanë filluar, domethënë, e japin edhe borxh duke mos marrë asnjë dokument dore para noterit, siç është akti ligjor që edhe ta njeh gjykata që më vonë ti të kesh mundësi të marrësh detyrimin që ke dhënë. Unë kam patur raste realisht që njerëzit kanë dhënë borxhe nëpërmjet një deklarate dore që më vonë nuk i është njohur nga gjykata dhe shpesh herë ka ndodhur që... Do me thënë një deklaratë dore nuk njihet? Ose nuk është bërë në pranitë të një noteri? Ligjërisht duhet të operohet para një noteri. Ajo merr formën juridike dhe më vonë ta njeh edhe gjykata që ti të kesh mundësi të marrësh detyrimin të cilin e ke dhënë. Borxhet që janë dhënë nëpërmjet mirëbesimit, mund thoja, apo letrave të dorës, siç ndodh shpesh edhe ndodh rëndomt, kanë degeneruar shpesh herë edhe në konflikte midis familjarëve, njerëzve të afërt, miqve dhe kanë shkuar deri në akte kriminale. Mund të them që edhe në veprimtarinë time si ndërmjetëse ka shumë njerëz që interesohen për ta zgjidhur me ndërmjetësim dhe shumica e atyre njerëzve që i drejtohen zyrave të ndërmjetësimit kanë dhënë një shumë të caktuar parash dhe kur e shikojnë që mbledhja e këtij borxhi është shumë e vështirë, janë gati që edhe gjysmën e atyre parave mos ta vjelin, vetëm të vjelin një pjesë sa të... Domethënë i konsiderojnë të humbura. I konsiderojnë të humbura. Sa të marr. Sa të marrë të marrë. Ja, kuptoj. Çfarë duhet të dimë ne para se të drejtohemi për të marrë apo për të dhënë, me që për të dhënë është akoma më qytetarët shqiptar shumica e din, po një pjesë operojnë dhe nëpërmjet besimit. Sigurisht që një akt notarial do i bënte ata që t'i jepte fuqinë juridike për ta vjelur borxhin. Nuk mund të jepen më para ose borxh nëpërmjet mirëbesimit apo dhe letrave të shkruara midis tyre. Duhet të drejtohen patjetër noterit dhe sikur se tha parafolsi, mbështes fort faktin se banka ka ulur shumë përqindje dhe mundësia më e mirë për të marrë një kredi dhe për ta larë me kosto përqindje shumë të ulët, do ishte gjëja më e mirë. Sepse ekziston edhe detyrimi për ta shlyer. E kuptoj. Unë doja të ndalesha pak te kjo pjesë, vërtet kosto e kredisë ka rënë në vitet e fundit, sidomos mbas krizës, duke siç tha profesori që Banka e Shqipërisë ka ulur her pas here normën bazë të interesit. Arsyeja është përse këta individ po shkojnë drejt sistemit bankar. Ju e tha dhe në insert që në 2013 është rritur kjo përqindje e individëve që kreditohet jashtë sistemit dhe ndërkohë është rritur, ndërkohë biznesi vazhdon dhe kreditohen pra sistemit bankar. Një nga arsyet është sepse janë forcuar shumë kushtet në sistemin bankar. Pra një individ nëse para krizës kreditohesh pak më lehtësisht nga sistemi bankar, tashmë me rregullat e reja, sistemi bankar i ka forcuar dhe normalisht ky individ që më përpara klasifikohesh lehtësisht, nuk është se kalon, nuk është se fiton atë lloj filtri për tu kredituar pranë sistemit bankar. Pra një individ nëse do të kërkonte një kredi hipotekore, patjetër duhet kishte një kolateral, duhet kishte të ardhurat të sigurta, një garantor, pra disa kushte dhe cilësi të cilat tashmë individët jo të gjithë i kanë. Pra, mund të themi që këta individ mund mos kenë kolateral, ose kolaterali që ata kanë krahasimisht me kredin që duan nuk shkon paralelisht me përqindje, nuk kanë një garantor, pra të gjithë këto rregulla që sistemi bankar i ka vendosur mbas krizës të fundit, jo se nuk i ka pasur, mos të keq kuptohemi, janë forcuar. Normalisht këta individ, po se nëse do flasim për kredin retail, pra kredi individ, nuk arrin dot t'i plotësojnë dhe normalisht
këta detyrohen që të kreditohen jashtë sistemit bankar. Ndërkohë, për bizneset, kredia vazhdon, ju e tha dhe në inserta dhe shifrat mund na i thot dhe zoti Spiro që vazhdojnë dhe biznesi po kreditohet, jo në ritmet e para krizës, por që po kreditohet, dhe kjo shifër prap ka rënë. Arsyeja është për faktin sepse bizneset janë kredituar para disa viteve, kanë të bllokuara kolateralet që janë kredituar dhe normalisht derisa ata ta amortizojnë kredin nuk mund të kërkojnë një kredi të re ose një rifinancim të ri. Pra, duke ndryshuar kushtet, sistemi bankar është forcuar në këto vitet e fundit, normalisht shkon dhe ngushtohet edhe filtri i gjithë kreditorëve, si retail, si kredi individ, ashtu dhe për biznesin. Për sa i përket një çik dhe kredis individu, unë doja të ndalesh edhe të thoja që edukimi financiar vitet e fundit ka filluar të ndihet lehtë në popullat. Meqenëse para viteve 2007, se po nisemi post-kriz dhe para krize, shumë individ afroheshin para sistemit bankar dhe ishin dhe garantor për kredimarrësin. Mi po ti je garantor sot, më thonë je në barë edhe ti, çfarë do të thotë që ke të njëjtat detyrime siç ka dhe kredimarrësi. Dhe është ky popullat që janë garantorë derisa të shlyhet kredia e këtij kredimarrësi, këta nuk mund të afrohen pranë sistemit bankar për të marrë kredi. Pra është një përqindje konsiderueshme e njerëzve të cilët janë garantor pranë sistemit bankar dhe që kur ata kanë vërtet nevojë të kreditohen nuk mund të kreditohen. Pra është dhe kjo përqindje që është shtuar kësaj kategorie që shkojnë dhe marrin kredi jashtë sistemit. Është e rëndësishme në fakt që edhe kredit të cilat kanë kolateralin brenda dhe individja apo shoqëritë ndryshme që kanë marrë kredi nuk ka mundur do ta shlyhen, ajo ka proceduar, ka shkuar në zyrë përmbarimore dhe në zyrë përmbarimore nuk është arritur që të rikuperohet borxhi të shlyhet totalisht dhe përfundimisht kolaterali i kalon bankës dhe shpesh herë ndodh që detyrimi edhe pasi kolaterali është shitur, detyrimi ka mbetur akoma pa u mbyllur. Kjo për arsye se janë ngritur interesat, kamatvonesat, detyrimet përmbarimore. Mund të bëj vetëm dy sqarime. Po, dhe pastaj kalojmë pak tek Ergysti, po. Duke nisur nga fundi nga këto që tha Orkida, ne kemi dhe një problem me individët që pse nuk afrohen të gjithë në bankë, pse kërkojnë që të shkojnë në tregun informal. Në fakt, ka një abuzim dhe të një përdorimit të një të drejte që legjislacioni shqiptar i jep që kontrata midis dy personave nuk është e jashtëligjshme. Pra ne të dy mund të bëjmë një kontratë dhe të japim e të marrin. Quhet një lloj kuadhënie, e cila duhet ligji e parashikon të rregulluar. Por në kushtet kur shumë individ nuk kanë marrëdhënie të rregullta punësimi, nuk kanë deklarim të ardhurash të rregullta zyrtare, ata janë të trembur dhe nuk shkojnë pranë bankës. Ai mund të ketë një të ardhur të themi 50.000 lekë, por në bankë nuk tregon dot dokumentin që merr 50.000 lekë. Atëherë ai me 50.000 lekë mund të shlyej 15.000 lekë një kës, po them mujor. Por këtë nuk e merr dot në bankë, sepse në bankë nuk bie dot dokumentacioni. Fakti që ka punë të zezë, ka pare jo ligjore, jo të kontrolluar, jo formale në treg, krijon këtë mundësinë e lëvizjes së këtij tregu paralel me tregun formal. Gjë që është keq dhe për individët, por është keq dhe për sistemin, sepse nuk kontrollojmë edhe gjithë treguesit pastaj monetare dhe edhe në përgjithësi gjithë sistemin financiar me kanalet e saj se si përcjell gjithë politikën monetare dhe kërkesën dhe ofertën për para. Ja vetëm të ndaloja në një moment. Sigurisht janë të gjitha këto arsye, por nëse ne i referohemi përqindjes së arsyes së parë pse shqiptarët marrin borxh është për të mbijetuar, për konsum, për ushqim. Domethënë nuk besoj se është Jo, për ushqim nuk t'i jep njeri kredi. Pikërisht pra, ndaj po thoja, 39% e këti 29% që merr borxh është për konsum të përditshëm. Ne dim që ende kemi dyqanet plot me lista të marrjes së ushqimeve pa paguar, që do të thotë është borxh. Ne ende qarkullojmë lek brenda familjes për të përmbushur detyrimet mujore që njëri apo tjetri ka. Domethënë kemi këtë pjesën e socializimit familjar ende ne dim të ardhurat e njëri tjetrit se sa janë, pra prindrit të djalit, të vajzës, të nusës e kështu me radhë, dhe përmbushim këto detyrimet e përbashkëta, majs mundësi sa ka njëri apo tjetri. Që do thotë, ky është borxh, i vogël apo i vogël, por është borxh. Është borxh mbi jetesa. Borxh mbi jetesa. Dhe këtu ishte pra përqindja më e lartë e marrjes së borxhit që ne kemi. Dhe kjo është pjesa që nuk garanton dot. Një ditë ka punë, një ditë s'ka punë. Një ditë merr të ardhura, një ditë s'merr të ardhura, si më thënë, kjo është pjesa problematike që kemi si ekonomi. Që nuk është pak. Edhe shumë fare nuk është, por sigurisht nga pikpamja makro ne jemi të gjithë interesuar që edhe këta të përfshihen në skemat e rregullta.
Kryesorja që të përfshihesh në skemat e financimit është punësimi, është zyrtarizimi. Nëse nuk je formalizuar, nuk mund të përfitosh kurrë. Sot edhe në kuadrin e gjithë luftës që bëhet dhe shoqata është e përfshirë për edukimin financiar, është përfshirja financiare. Pra ne duhet të synojmë që edhe në fshatin më të largët dhe në zonën më të vështirë, njerëzit duhet të kenë një llogari bankare. Po të kesh një llogari bankare do të thotë jesh i formalizuar. Pra dhe ti si fermer, si bujk, duhet të kesh të regjistruar, duhet të kesh të ardhurat kontrolluara që në mënyrë që të përfitosh nga sistemi. Ndryshe është shumë e vështirë që të futesh edhe të përfshihesh në sistem. Deklarimin e saktë të ardhurave. Deklarimi i saktë të ardhurave të çon pastaj dhe në përfitim të kredimarrjes. E kuptoj. Po, se të lëm për në fund. Folit është borxh dëshpërues, borxh nga dëshpërimi dhe e zhyt njeriu në një cikël ku ai nuk del dot, është si puna rënies në një moçal ku ti sa më shumë përpiqesh të dalësh, aq më shumë zhytesh. Kjo vjen nga mungesa të pra një familje e cila nuk mban dot veten me nevojat e saj elementare, pra të ngrënit, të strehuarit, të strehimi e gjitha këto, detyrohet marr borxh për t'i kompensuar ato çfarë i mungojnë, ndërkohë që ajo xha nuk ja del dot edhe pa borxh, do të thonë shto dhe borxhin këtu, ajo gjendja bëhet gjithmonë më dëshpëruese. Dhe si ky rast ka, do të thonë, një numër goxha të madh familjesh të cilat vërtet janë, do të thonë, zhyten gjithmonë më shumë në një situatë dëshpëruese për cilës nuk dalin dot. Unë mendoj që në këtë rast vlen ajo fakti që e përmenda në fillim, që ne jemi dhe popull borxhdhënës në një farë mënyrë, pra domethënë e kemi këtë, ndoshta këtë lloj gentilese ndaj tjetrit që edhe pse ka ndryshuar pak, domethënë ne në përditshmërinë tonë e njohim që nuk jep më njëri para borxh, ka filluar të ketë një stepje, një mbajtje më fortë para. Ai që jep borxh vërtet bën një vepër të lavdërueshme, sepse pavarësisht se ti ke zhytur një njeri, pra këta njerëz zhyten në vështirësi edhe më të mëdha për borxhet, por gjithsesi pa të ata nuk ja dalin dot. Do të thonë, ata shpresojnë që një ditë do gjejnë një punë e cila do të mund ndoshta t'i shkryen. Por duhet të thënë dhe që ai që e jep në të tilla kushte vërtet dhe rrezikon që të mos ta marrë me borxhin, sepse kur ti ja jep një të varfri, ai ka shumë pak mundësi që të ta shlyejë. Pra ai që e jep edhe me duke marrë në konsiderat riskun për të mos të rikthyer më ajo. Ajo çfarë unë shoh si, pra pse ne kemi një përqindje të lartë të marrjes borxh ndaj njëri tjetrit dhe jo ndaj institucioneve kredituese, vjen edhe nga një aspekt tjetër që ne jemi shoqëri e cila nuk besojmë shumë tek institucionet. Jemi shoqëri deri diku dhe pa zhvilluar, pra deri diku kemi mbetur në marrëdhëniet personale mes njerëzve. Nuk besojmë shumë tek shteti, tek institucionet, tek bankat. Unë di njerëz që në zonat tella akoma i mbajnë parat në dyshek apo në stëk apo ku dëgjon në përcepat të shtëpisë. Jo vetëm në zonat thella, sepse nuk i beson bankave. Banka besojnë parat në dorë. Domethënë, kur e kanë dorë, ajo është materie, është letër e cilën e prek, e ndjen dhe e shijon, domethënë. Por në këtë pikë unë them që ne kemi akoma problem, domethënë marrëdhëniet tona janë akoma ndërpersonale, nuk dim ti institucionalizojmë, pra ti besojmë institucionet cilat, por nga ana tjetër dhe ka rezultuar që institucionet nuk janë dhe ai shumë, themi, efikase shpeshherë, domethënë. Por, për shembull, kredia në bank edhe të kushton, duhet ta them edhe këtë. Për shembull, nëse unë marr një shumë caktuar, unë do të paguaj më shumë se 2 fishën asaj shume në totalin e vet ku përfundoj kredia. Ndërkohë që kredit me njëri tjetër, njerëzit i rregullojnë se të duan. Ka dhe borxhe me përqindje, varet nga rregullatori. Dhe në një farë mënyrë ekziston dhe një lloj marrëdhënie ku duke dhënë duke marrë edhe forcohet ato marrëdhëniet mes njerëzve, një farë. Por këto marrëdhënie kërkojnë besueshmëri. Në momentin që besueshmëria tek njerëzit humbet, natyrisht që njerëzit fillojnë individualizohen, njerëzit fillojnë distancohen nga njëri tjetri dhe nuk e ushtrojnë këtë lloj veprimtarie. Gjithsesi, unë më them që bota moderne sot është përpikur ta racionalizojë borxhin, sepse nëse ti bën disa hesape tuar, shpesh njerëzit i bëjnë hesapet në mënyrë shumë romantike, pra shumë ndrimtare, mendojnë që një ditë do t'i lajnë shumë kollaj këto borxhet që marrin. Institucionet e kreditimit, pra bankat, institucionet ekonomike, përgjithsisht
prirën që të jenë më racionale, pra njohin, themi, situatën ku është një person dhe janë më të kursyera në këto lloj marrëdhëniesh. E kuptoj. Sot mund themi që bota moderne funksionon mbi bazë borxhi një masë të jashtëzakonshme. Në Shqipëri ndoshta është e zhvilluar në këto borxhe ndërpersonale mes njerëzve, por në botë thuajse gjithçka sot blihet me kredi, qoftë edhe një televizor në përmarkete, domethënë është shumë e përhapur kjo. Madje gati kjo u kryu edhe një problem. Për shembull në Amerikë kriza ekonomike u ndikua goxha nga kjo situatë borxhesh më shumë fakt ishte edhe loj bankash të cilat shisnin e blinin borxhet ke njëri tjetri, por që në qoftë se borxhi nuk ka një menaxhim të mirë, mund të jetë rroshkat nga duart. Do thënë, nuk jam ekonomist, po i marr dy kompetenca të larta sa një. Pra borxhi mund të jetë kërcënues për ekonomi. Pra duhet menaxhuar në mënyrë racionale dhe në mënyrë të kursyer. Kuptoj. Çfarë duhet të dim para se të marrim apo të japim para borxh? Sigurisht që para se të marrim dhe të japim, duhet të jemi në radhë të parë të përgjegjshëm për veprimin që do kryejm, sepse ai veprim do prodhoj pasojat mund të jenë negative dhe prandaj dhe më parë thash që ka degeneruar shpesh herë dhe në konflikte kriminale që në Shqipëri ka ndodhur shpesh. Unë do doja të ndalesh pak edhe tek ajo që sapo thatë ju, tek pjesa e përqindjeve. Duke qenë se në legjislacionin ton shqiptar tashmë më fajdja nuk është e lejueshme, pra është e dënueshme. Njerëzit në marrëdhënie borxhesh vendosin edhe përqindjet e tyre në kontratat notariale, çka e bën të jetë mos e dënueshme, por gjykata, në veçanti edhe kolegji i gjykatës së lartë, ka mbajtur një praktikë të unifikuar ku ka shprehur se detyrimi kontraktor në raport me përqindjen, përqindja nuk mund të jetë më e madhe se detyrimi kontraktor. Dhe shpesh herë gjykatat kanë caktuar dhe ekspertët kontabël duke ju referuar përqindjeve të Bankës së Shqipërisë në lidhje me raportin e borxhit që ekziston. Në rast se kemi borxh të pakthyer, çfarë duhet të bëjmë? Për të mos arritur në konflikte apo në përballje personale. Në rast se kemi borxhe të pakthyera, në rast se nuk kemi as edhe një lloj kontrate të shkruar. Sigurisht unë kam borxhi tipit 1 tani ti kthejnë 10 orë. Njerëzit në përgjithësi në këtë raport i drejtohen një ndërmjetësi, duke qenë se fryma e ndërmjetësimit është futur së fundmi, ka vetëm 2 vite që është zhvilluar dhe njerëzit nuk është se e kanë gjithë informacionin e dur se si zhvillohet, duke ju drejtuar një ndërmjetësi, shpesh herë ndërmjetësi i referon ata që ta zgjidhin me pajtim dhe duke mos i vënë sanksione të rënda, çka do të thotë larja me këste, koha e gjatë e shlyerjes së detyrimit, sepse ato lek ndoshta dhe nuk mund të kthehen më kurrë. Në fakt, thirrja duhet të shkojë ndaj atyre që japin kredi, jo atyre që marrin. Dakor? Unë e bëra me të dyja variantet pyetje, dhe kur marrim dhe kur japim. Jo, dhe unë po të kem nevojë dhe të marrte ju dhe ta di që s'do t'ja kthej, nuk dua t'ja di për institucion tjetër. Mjafton të marr paratë dhe mbaroj punën si vetë. Por ai që ka para duhet të jetë shumë alert ndaj rrezikut që mbar duke edhe në nivele të tilla dhe në marrëdhënie të tilla. Pra risku i tij është që do t'i humbasi paratë dhe me personin që i ka dhënë paratë s'ka çfarë bën, nuk ka çfarë merr. Nëse ka një marrëdhënie shumë mirë të sofistikuar, marrëdhënie kontraktuale ku duhet janë përcaktuar gjithë elementet që përmendi avokatja, atëherë ka një shpresë, por do shkojë nëpërmjet një rruge shumë të gjatë peripecish, proceses gjyqësore që të kthehen edhe të vinë paratë mbrapa. Kështu që unë do t'i bëja thirrje njerëzve që janë në këto, nuk mund t'i japin, nuk duhet ta zhvillojnë këtë lloj tregu. Paraja e tyre ka vlerë nëse ata e fundin vetë në përdorim, pra arrin të investojnë, të bëhen sipërmarrës, të zgjerojnë pasurinë e tyre, kapacitetet fillimtruese. I prishte punë të gjithë atyre që kanë kërkuar para borxh tani që po presin ti marrin. Kërkojnë para borxh, edhe unë jam i lumtur që të vetë edhe dikush, domethënë unë jam okay, se e marr në bankë dhe nuk e kthej bie fjala, se e marr te një individ dhe nuk e kthej, unë po mbarova punën time dhe e di që s'kam pasojë në rregull jam. Problemi është ata që ka disa marrëdhënie, të diskutohet tek borxhi për mbijetesë, se varet dhe nga shuma e borxhit. Borxhi për mbijetesë, po pra, po nëse e nisëm e trajtuam, po e
trajtuam në këtë panel, mund të themi që borxhi për mbijetesë e mbyll qarkun brenda familjes. Për sa i përket borxhit, i cili dhe profesori po thotë që do jetë borxh që do të shkojë për një investim, nuk ka pse ti të më japësh mua borxh që unë të ta investoj ose të ta qarkulloj lekun tënd. Kjo është thirrja që bëhet. Po, e kuptoj. Dhe në mënyrë të pareguluar, po të jetë në mënyrë të reguluar është tjetër gjë, për shembull, ne blejmë bonothesari të qeverisë, blejmë obligacione të qeverisë, çfarë është? I japim para borxh qeverisë, por është marrëdhënie tërësisht e reguluar. Nesër mund të kemi bursë dhe mund të dalë një kompani dhe të listohet dhe të kërkojë para, të shtes aksione, ose të kërkojë të emetojë obligacion, dhe ne mund të japim para, të investojmë, po janë marrëdhënie të reguluara, të formalizuara. Dakor? Pra që njeriu njeh dhe riskun në mënyrë institucionale. Kurse kështu në këtë botën e thjeshtë të qarkullimit të parave, është risku shumë i madh. Dhe kjo para e depozituar nëpër banka që kanë interes më të ulët, thjesht do qarkullojë dhe do shkojë të investohet në këtë rrugë ose në këtë forma që sapo dhe Spiro tha. Që mbetet dhe informale. Mbetet informale. Edhe në qoftë se e more nuk e përdor dot në mënyrë të ligjshme atë para. Kështu që nga çdo pikpamje që ta shikojmë është e pa justifikuar. Nuk duhet që ne t'i lejojmë dhe të themi po jepni parat. Në fakt më interesanti është se individ që kanë marrë shumë të mëdha parash apo dhe shoqëri mundohen që të tjetërsojnë të gjithë pasuritë e tyre tek miq, familjarët, që vjen një moment që zyra përmbarimore do bëjë ekzekutimin dhe nuk që mos t'i gjejë absolutisht asgjë. Dhe ka shumë individ që e bëjnë një gjë të tillë. Pra rreziku për të mos i marrë ato para është i madh. Ka dhe një kështu barcalet, dikush i kishte borxhi edhe se zinte gjumi, se si d'ja laj, si d'ja shtyre dhe një moment kthjellohet, çohet natën, shkon ke dritarja komshiut i thot, shikoj, thot, nuk do t'i laj kur ato, thot, që flemën, edhe kthehet shtëpi. Tani thot unë mund të fle rehat, nuk fle komshiu rehat tani. E hoqa sikletin nga rrugë, rova sikletin. Po, tamam. E hoqa barrën. Një risku është gjithmonë me këtë që i jep parat. Ky ka risku. Ai që i merr është në fakt. Është pjesa më Andaj duhet ndjenë shumë të kujdesshëm. Dhe mirë është të njihen dhe të gjitha, edhe kuadri ligjor dhe detyrimet, sepse nuk është më thjesht çështje besimi, po që çështje besimi merre parasysh në fillim që ato para i ke dhuruar, po t'u kthyen mirë, po s'u kthyen mos kërko më. Të rrezikosh, domethënë ti konsiderosh të humbura. Që janë me norma interesi të larta, këto janë shumë të rrezikshme. Këto mund të kalojnë pastaj edhe në fenomene më kriminale që shoqërisë nuk i bëjnë nder, as personave nuk u bëjnë mirë. Na kuptoj. A ka kosto borxhi? Ekonomik. Normalisht po. Që marrëdhënies që ne përmendëm me kështu me radhë. Po, borxhi në farë mënyrë edhe mund, më thonë, tash nga cila nëse kap nga marrëdhënia sociale. Sociale, po. Mund t'i afroj njerëz, mund t'i miqësoj, për shembull një njeri i cili më jep borxh, sigurisht më bën nder dhe unë ja di për nder këtë dhe më krijon afrimitet me të. Por mund edhe t'i armiqësoj, nëse unë nuk ja laj, mund të shoj edhe në veprime ekstreme, shpeshherë të dhunshme. Një shprehje thotë do të bëhesh i keq e para borxh. Ti marrin me qef, ti kthej me dhunë. Prandaj varet nga, prandaj thash që nëse ka shumë njerëz që marrin borxh kot për hiç asgjë, për shembull do të bëj pushime, merr para borxh ose merr kredi në bankë ose ku diun. Domethënë nëse ti merr për luks ose për ku diun për gjëra koti, domethënë gjëra të cilat nuk janë të nevojshme, pra nuk janë nevoja të rëndësishme tuat, patjetër që kjo mund të kthehet në problem sepse ndoshta vjen një moment që ti nuk ke aq para sa ti lash ose ku diun vendosesh në vështirësi dhe nga ana tjetër edhe marrëdhëniet sociale bën tilla, për ky merr para borxh dhe shpenzon, ku diun blen makinë mbi fjala. Ai që i jep ecën me biçikletë. Kështu që kjo varet gjithmonë nga ajo. Unë këtë them që në përgjithësi prirja jon për të pasur raportin e dur me paran varet nga mënyra se si ne vlerësojmë punën dhe sakrificën e njeriu, domethënë, nëse ne nuk e shikojmë paran si produkt të një sakrifice, ne do ta shpenzojmë kot atë, do ta dëshirojmë për çdo gjë, pra do kthehet ajo në objekt adhurimi, themi, ose në busull të jetës sonë, dhe në këtë rast kjo lloj mënyre jetese themu bëhet problematike. Në përgjithësi, për shembull, edhe fakti që shumë shqiptarë luajnë bixhos, themi, është një lloj prirje që kanë ngjashmëri me ata që marrin borxh kot, domethënë, që marrin borxh të panevojshëm. Pra marrëdhënia jonë me paran është, pra ne thjesht duam paran shumë, duam shpenzojmë shumë, pra nuk kemi, themi, nuk administrojmë mirë shpenzimet tona, dhe kjo na çon tek borxhi, disa njerëz i çon tek bixhosi, disa tjerë tek kriminaliteti etj.
Raporti jonë me paran, mendoj që duhet jetë ai i cili duhet rregulluar, pra duhet themi siç është paraja mjet konvertimi për gjithçka, duhet jetë puna ajo e cila është mjeti konvertimit për paran. Kjo është themun mjeti me cilin ne krahasojmë vlerën e paras. Jemi duke shkuar drejt fundit, kam vetëm një pyetje, ndoshta vlem për të dy, borxh qoftë dhe fizik apo jo formal, në euro apo në para? Sigurisht sot? Unë do ta thea në lek. Në lek. Për momentin sot. Sot pritet shumë që borxhi duhet jetë patjetër i përputhur me llojin e monedës që ti ke të ardhurat. Pra nëse të ardhurat i ke në lek, merre borxhin në lek. Nëse ke në euro, po mund ta kërkosh dhe borxhin në euro. Risku i këmbimit është risk që pavarësisht se si ka ardhur në këto vite tek ne, asnjëri nuk mund të thotë se ç'mund të ndodhi në vitet e ardhme. Ne kemi patur euron që ka lëvizur nga 120 deri në 140 në gjithë të 10 vjeçarin e fundit, 15 vjeçarin e fundit, por asnjëri nuk mund të na sigurojë që ç'mund të ndodh nesër, vlerësim dhe zhvlerësim. Kurse kur e ke në të njëjtën monedë, ti e shmang këtë risk. Prandaj, nëse ke në lek, do marrësh patjetër në lek. Dhe bankat e kërkojnë shumë këtë lloj marrëdhënie. Biles banka dhe në kontratë ose në një lloj edukimi që i bën kredimarrësit, i thonë dhe riskun e kreditimit në lek dhe në euro. Nëse të ardhurat, siç e tha dhe Spiro, i ke në euro normalisht, mund të marrësh një kredi në euro. Nëse të ardhurat i ke në lek, do të kreditosh në lek. Pra risku i kursit të këmbimit të ndikon në koston e borxhit, kështu që kjo ka shumë rëndësi për ta kuptuar kushdo qoftë që afrohet pranë sistemit bankar për të kërkuar kredi. Dhe për më tepër që edhe normat e interesit të lekut janë shumë të ulta se sot. Kanë shumë leverdi, domethënë. Pothuajse në bollë pa të drejtuar, mos ke gjë për të. Unë do të thoja që në tregun e zi dominon euroja, në atë të ligjëruar. Po në rast se borxhi është marrë para 7 vitesh apo 10 vitesh, sot si shlyhet? Në euro, ashtu siç e ke dhënë. Ashtu, siç e ke dhënë. Ashtu. A kemi që përshtuar? Ta mbyllim? Që uroj javë të mbarë, të ktheheni të vazhdonin punën. Faleminderit shumë që ishte. Faleminderit. Ne do të kemi publicitet, kemi kuzhinën, kthehemi prapë.